keni kaluar sot, shpresoj të keni kaluar mirë. Jeni lodhur, si jeni lodhur, si jeni, keni bërë darkën apo jo. Atëherë, unë sot kam bërë, si që shikoni, bamje me partigjan, i kam të bahçes time, që i kam ngrirë në frigorifer. Ja dhe tani do përgatisim pra bahçen për të mbjellë gjera. Kishte vajtur burri të shtunën, kishte punuar për të thosh gjysmën, edhe gjysmën tjetër do vemi këtë të diel bashk, edhe të mbjellim gjitha gjerat që na duhen për këtë verë. Dhe këto bamjet, partigjant, speckat, janë që të gjitha të bahçes time. Edhe, si që shikoni, ja si na ka dalë gjella për mrekulli. Ju bëftë mirë darka edhe ju uroj gjithë të mirat. Ciao!